Islami jon na mëson që ne, për pas optimizmit, për pas fjales mirë, si në tha pejgamberi sa, ne ta aktivizojmë edhe lutjen. Se edhe lutja dhe duaja është një mekanizëm i rëndësishëm, është një mekanizëm i fuqishëm, që ndihmon në këto rrethana. Edhe lutja është një mekanizëm shumë i rëndësishëm, edhe karshi kaderit. Neve na mëson Islami se ndonjëherë sikur na mëson pejgamberi sa, ndonjëherë atje lart në qiell, kaderi dhe lutja kanë konfrontim. Ndonjëherë lutja e mund kaderin, ndonjëherë kaderi e mund lutjen. Po e zëjmë, një njeri ka një kërkesë. Dhe për atë kërkesën që ai po mendon që është e mirë për të dhe jetën e tij dhe familjen e tij, ai ka vendosur që edhe ti lutet Allahut me arrit atë kërkesë. Për pos atyre tjerave që duhet me i kry njeriu që janë detyre njeriu, ai e aktivizon edhe mekanizmin e lutjes. Dhe ndodhë që lutja edhe e mund kaderin, po ndonjë ere mund të ndodhë, si thot pejgamberi, caktimi Allahot është kunder asaj lutje, në kuptim të asaj që nuk realizohet ajo qëfarë ti po e kërkon. Kur jemi tek lutja, o shumë më rëndësi që në mënyrë racionale, ne ti artikulojmë lutjet tona. Ndonjë ere ne lutemi edhe pa dhe dije. E sidomos kur jeni në moment të vështirë, sidomos kur sfidohesh ose kur e ke një moment të pakëndshëm, më lejoni këtë të marr një shembull shumë konkret. Ndonjëherë prindrit në përgjithësi, e ndoshta nanat në veçanti, dua të bëj kujdes se mirë po, duke patur parasysh se nanat janë tërkohën më të sfiduara në raport me fëmijët. Mirë po, edhe prindrit në përgjithësi, edhe baba. Mirë po, nana në veçanti, ndonjëherë nanat nga sfidat që i përjetojnë prej fëmijëve të tyre, nga kërkesat e shumta që kanë prej fëmijëve të tyre, edhe nga lodhja e madhe ndonjëherë nanat edhe mund nga goja dhe nga gjuha e tyre të dalin edhe fjalë të pamatura për fëmijët e tyre. Nga lodhja. Po më vjen vështirë të them ndonjëherë nanat edhe mund të mallkojnë fëmijët e tyre. Luten, po luten në mënyrë të gabuar. Ose ne në përgjithësi, ndoshta edhe në momente kur jemi në stres ose edhe në momente kur dikush ta bën të padrejtë. Që po e marr një shembull ndoshta shumë të thjeshtë, në komunikacion. E ke një takim, komunikacioni i dendur, kalabalak, dhe ti për një moment e shet që dikush pa qëllim po ta zën rrugën, nuk po t'jap ty përparësi, dhe në ato momente paramendon nëse ti lutesh diçka të mërshëm për atë njeri. Paramendon nëse ti i thush, Zotit vroft, ti nuk po i thush me vedije, nga se ti në këto momente nuk je racional. Po ti pse ai ta zoni se ti e ke terminin edhe të kanë me vetëm edhe 5 minuta, e ke kogja largë. Dhe ai nuk e ka idenë se ti tani ke një termin, ai nuk e ka idenë se ti tani je vonë dhe ta ka zonë rrugën. Dhe ti për një moment i the, Zotit vraft. Vëzër dhe motra, sa nevoj kemi ne që karshi duas të jemi të vedishëm dhe të kujdeshëm dhe të mos lutemi kunder njerëzve, po të lutemi për njerëzit. Që qëni, ka dalim. Të mos lutemi kunder njerëzve, po të lutemi për njerëzit. Dhe nëse ti po e zojmë një në qatë moment cikletëshëm, sa dalim të madhë ka ti kur i thush Zotit vraft, dhe sa dalim të madhë ka nëse ti i thush Zotit drejtoft, Allahu ta jep të hajrin, po ti nuk mu duftë të tani këto momente këto. Që qëni? Se mund tjetë momenti, në kuptimin e kaderit dhe racionalitetit, mund tjetë momenti kur pranohet lutja, dhe pastaj ki mu pëndu ti, qoftë për familjarin, qoftë për mikun, qoftë edhe për njëri tjetër, se ti nuk ja këtë dishë, ti në fakt, nuk ja këtë dishëru ato qëfar ka dalë për i gojës. Mirë po ja qenë, për një moment ti nuk e qenë racional, për një moment ti nuk e qenë i arsyshëm, për një moment kërkesa dhe lutja dhe duaja jote nuk ka qenë e arsyshme, ka qenë e ngutshme. Mirë po ja që ndodhi. Pra ndaj, shumë duhet jemi të kujdeshëm në këtë aspekt kur jemi tek kaderi dhe racionaliteti, kaderi dhe arsyeshmëria, kaderi dhe duaja e kështu me radhë.